Ja, për më në fund, filloj me musafirët në studio këtu, ku sonte të kemi musafirë të bukur me tema ndryshme në, do të thonë, një organizat që është për herë partë tek ne, musafirë në studio, kështu që kemi qenë me ata përpara në evente ndryshme, mirë po drejt për drejt në studio. Vinë nga Kristian Sandi në Drameni, përfaqësuesit për Norvegji të lobit Euroatlantik Shqiptar, temë shumë interesante, ku ata i shpjegojnë pra edhe vetë platformën edhe programin e kësaj shoqate ose këtij rjeti të madh që është duke u zhvilluar anë banë Evropës. Mirë po, deri sot vin ata, kemi njeriu tjetër këtu i cili me kënaqësi të madhe bëri disa evente kohën e fundit si kryetar i shoqatës Dhëna Terezë në Shi, dhe tashmë eventin e fundit me kënaqësi të madhe janë me një këngëtar shumë të përfolur edhe të kërkuar, Bajram Gjegollin pra, ku Enveri edhe stafi i shoqatës Nëna Terezë do t'a bin këtu. Mirë po, do të bisedoj ma shumë se qka do të ndodhë në atë program aty, duke thënë me mrama dhe mirë se erdhë. Me mrama, mirë se vëgjem. Është kënaqësi pra Enver t'jesh këtu sonte me ne, dhe falenderojmë shumë pra që edhe erdhe në këtë kohë kaq të vështirë me bore, me shica, me sene, sido që t'jetë, ja ritëm dhe qysh edhe se nuk është edhe lehtë me arë, për shembull me marë rrugë, sidomos me makinë në këtë rrugë qysh e kemi sot, se ka ra edhe shumë edhe ka prish pak atë atmosferën e udhëtimit. Mirë, unë e spjegova pak musafiri që do t'jetë në Norvegji, pikrisht në Shi, me rastin e festës së pavarësisë Kosovës, data 16 shkurt në Langhys. Pak të di ma shumë se çka do të ndodhë në këtë program, përveç Bajramit me sigurisë e Shqiponjave, valtarve, do të ketë diçka tjetër. Po, faleminderit më së pari për ftesën. Në këtë eveniment me rastin e pavarësisë Kosovës, festës pavarësisë Kosovës, do të kemi këngëtarën më e njohur Bajram Gjegollin. Këtu kemi organizu, do të të kryesia shoqatës në Nëna Terezë, me komplet grupin që kemi ofër nesh, komplet do të të stafin tonë, me shkollën Shqipe që kemi aty, me mësusin Imri Trena, kemi organizu, do të mbajmë spare një program me fmi, ku aty do të ketë recitime të ndryshme, këngë të ndryshme nga fëmijët, si dhe grupin e famshëm të valtarëve Shqiponia. Kjo sala për shembull ka që keni majtë edhe për parën këtë salë? Po, kemi majtë edhe për parën në këtë salë. Ata që kanë qenë, domethënë e din ku është, që adin mos mendojnë që është ndaj dikun tjetër në Langhys. Mirë, po për ata të tjerë që nuk e dinë, është mirë për GPS me shenu, adresën se është Vejtvestadvejen 34, Vejtvestadvejen 34 me GPS. Vevelstadvejen. Po, Vevelstadvejen, po 34. Langhys, domethënë deri, bien deri te lokali aty. Vën ka boll. Absolut. Vën ka mjaftueshëm, është dikon salla për 250-300 vetë e nxën. Kështu që shpresoj se do të mbushë pasi po vjen Bajrami. Po edhe mos më nxon diçysh ja bëni. Diçysh ja bëjmë në shqiptar. Ngushtohemi pak edhe. Normal. Edhe është mirë se eventi është në Shi, domethënë është edhe eventi tjetër nosto këtu. Ai tjetër Kristian Sand, të dy aty në larg. Kështu që mos më pas, për shkak të smur më pas a më shku te ky atje, si do bosen këtë kohë. Ma me menja që e pjesa është foldit dhe që kanë më knoqë se është mire dhe atje që shpeboni, përshama që me ndodhe atje diçka, që mësë me konë këtë në varën prej Ostos ose prej qytetit tjetë. Kjo është shumë e mirë që organizohen këtë evenimente tila, gjithkon këto në Norvegji,
sepse atëherë shqiptarët kanë zgjedhje të ndryshme ku do shkojnë. Do zgjedhin vetë se ku do shkojnë. Normal, normal. Është kënaqësi pra, është mirë që ka më pari vullnetar si ti, si këta të tjerë plot për shkak që i marrin për sipër me bukë këto sene, se sidomos ju nuk keni kurfar përfitimi këtu absolutisht hiç, se si shoqat është një hyjmje që pagut është hyjmje simbolike. 150 krona është domethënë sa me pagu sallën ose ato pijet, ato sene që duhet shpenzime që janë të rëndomta, se edhe ato mi pagu atëre e kalojnë kufinat, domethënë sigurisht. Nuk është edhe mirë ashtu, se bëhet kesh përdorim atëre i njerëzve. Sigurisht. Jo. Kjo hymi është se gjatësik edhe ti simbolike, është sa për të mbulu shpenzimet e shoqatës, organizimi është bërë do të të për të festu festën e pavarësisë Kosovës, që gjithë komuniteti shqiptar që jetona në Folloshi të ketë mundësin që të festoj festën e pavarësisë Kosovës me një vend ku do të bëhemi. Edhe këtu kësaj radhe kemi zgjedhë, kemi pas fatin që mundem ta sigurojmë këngëtarin e njohur Bajram Gigollin. Shpresoj se do na kënaqësh me këngët e tij. Bajram, do të kemi shumë shpejt edhe një telefonike kur do të bash bisedojmë, pra se na pret atje është në Kosovë duket. Duhet ta cekim këtu se ky çmimi është për të rritur, nuk është për fëmijë. Çmimi është vetëm për të rritur, vetëm mbi moshën 18 vjeçare. Dhe mos mendojmë për shkak se vjen njerëz me 3-4 fëmijë tash kur e bojnë çmimi, mos po bëhet, mos po bëhet në mikrona, kështu që vinë 2 të rritur me 6.000, 2 të rritën paguin. 2 të rritën paguin, si kur çdo herë atjera që kemi bërë. E po super, do me thonë, është mirë se artistën e kemi, valtartë i kemi, këtë stafi është i pregatitur, është duke pregatitur, do me thonë se s'ka edhe 2 javë. Edhe 2 javë. Erdhë koha kësojna, e mirë po, pe lidhëm na tash Enveri, ka daldale, edhe po bashkëbistedojmë pak, e ta pysëm Enverin se... Bajramin. Po, Bajramin, se unë me ty po bistedoj, ta pysëm se që ka dinë edhe për Norvegjirë, shumë më rëndësi. Absolut, me knasi. Mirëmbrëma, Bajram. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Jemi drejt për drejt nga Radio Lindja në Norvegji, në Oslo. Urno. Përshëndetje, Seni, hani mirë, si kanë lutur. Mirë, faleminderit, mirë që këtu bashkëbisedë me Enverin këtu jemi edhe nga kryetarin e shoqatës së Enverit ashtu. Përshëndetje, Bajram. Përshëndetje, Enver, si. Vetëm bisedo, urnoni. Si ka lutën verë, që keni mund me timar atje. Po, më ndohëm e të përgatisit, të bëhemi gati edhe ne, të jemi gati kur të në vishë. Ani, falimderit, respekt, mas pari për ftesën që keni bon, edhe është nërsi që jam mesin juaj atje. Falimderit. Mesin në kajtë bashkët dretarve, që gjindën në rutinën e ju. Është një ditë e madhe, ku duhet ta kremtojmë ne? Pa tjetër kemë obligim, si çdo shqiptar, me sa mundësi kemi, sigurisht, me festu, inshallah na vinë edhe ditë më të mira, që kemë edhe, inshallah kemë edhe më tepër, pashka me festu, shpresojmë që ditë më të mira. Bajram, ne bashkëbiseduam pak me Enverin tu, edhe tash po na intereson, a është hera e parë që je në Norvegji, a ke qenë edhe më përpara? Norvegji kom qenë edhe njëherë para një 7-8 vite dhejta, se di valla sa i ka. Kom qenë njëherë të ata djemë të agroni të ata. Lajqët? Lajqët po, agroni. Do më një kotë 8 vite dhejtë nuk e di përbe sa i ka. E tash kjo është hera 2 që jam. Të këtë shoqata në ndërreza pëmdo këtë është organizatore, falenderojmë në verën edhe më gjithë shokët dhe këtë kërësin për ftesën më sfarë që nga ka bon edhe me knasin më atë modi, ju kemi përgjeqë. Normal. Është knasin se kërë kemi publiku këtone për portale të ndryshme që do të vjenë në Norvegji këtu, tash normal interesimi me njerë është zgjerot edhe bëhet më i madh kur peshojnë emrin, kur peshojnë fotografin, kështu që tash mund me tregu që njerëzit po gëzohen që po vjen. Ajo është mirë. Faleminderit, është kënaqësia e dy anshme, edhe unë jam shumë i kënaqur kur
ndëgjoj ose kur marrve që kanë interesim se duhet tjetë edhe kontari, po ja vlenë se edhe kom dëgju dhe fjallët mira për kryesinë e shtatës në Tereza aty që gravitojnë, se kanë një rast mirë, një andarësit mirë, kështu që kur të bashkohen dy forca, besoj që ka me dalë shumë mirë. Edhe ne pra e dim që me dalë gjithë që do delë mirë, sidomos se është një ditë që festohet një ditë e madhe, dhe me thonë festohet për Kosovën, festohet për pavarësinë e asaj, kështu që mirë pritët kjo tjetë mirë. Unë mendoj që një ndër festat që duhet më festu është ashtë shpallja pavarësisë Kosovës, me qenë se kem pak probleme me këto rrethona, ta shpedim të shqysh janë mirë, po pakon në të bashkum dhe pakon gjithë bashku nuk mundet më vardaja ma madha që ka gjithë e dëshirojnë, shto që më stihun për shpresat se ditë barë dhe të minë për popëzën tonë, shto që ja vlenë me festu. Normal. Shumë fjallë të mojë, falemderit. Ja vlenë të festohet, ja vlenë të festohet normal edhe me këngëtar privilegjum si ti që je plot tjerë, për shkak që edhe përgjigjen me ardh bashkën këtë ditë, në këtë ditë lypën në anën banë të diasporës këngëtarët. Edhe tash është mirë se edhe diaspora e bën pak, nuk do me marrë gjithkon, do me marrë atë këngëtar që i takon e kësaj feste, këtij evenimenti, për shkak se nuk është koncert për me fitu ose për me bodi mu promovu, po është një lloj evenimenti që është një ngjarje historike dhe shënohet kjo ditë dhe festohet. Përbes, me thonë drejtë, na enverje dhe na e kryesia, se na e na armën i shmim shumë simbolik atje, në përmjet do shokve që kanë ndërhyje, na kanë prunë atë, në është një shumë simbolike, se na ju e dini që muzikonët ati jetojmë në pjekës të i punën, në koptan. Mirë po, një shmim që këna mona qema atë, është një shumë simbolike, e kështu që besoj që ja vlenë, se nuk kanë më dalë dhe keqa dhe këta, ku më shenë dhe atmosferë shumë e mirë, kemë mundu me gjitha mënyrat mirë këtu bashkëdhëtarë që në atyë, se na kemë dhe shumë njerës që na dojnë atyë që vinë verës në për Kosovë, mojnë dasmat e tyna, hengët familjare, kështu që këtu kanë pa reklamën që jam aty, shumë kanë shkruar dhe mund privat, kanë pyta në shtë vërtet që do të vjenë. Kështu që besoj që kom u prit mirë dhe kena më kalu super. Normal. Unë kisha më të falemderu shumë. Enver Aliot, ju eroj shumë punë të marë, shumë suksese. Gjithëve, falemderu. Mosu nalni se javlen. Dëprovojmë me punu kështu. Unë kisha më të falemderu ty në mas pare shumë që në ke zgjedhë neve, këtu me ardhë tek ne, me festu feste në pavarësisë Kosovës bashku, me narë këtu me këngët e tua. Shumë falemderit, respekt shumë të madhë. Falemderit, rënda ona ime. Enver, Bajram, tregona pak repertuar në muzikës, qëfar muzike do tjetë, qëka do të kjetë në dëgjojmë atë, leja, vjetra? Zakonisht, për festa komtare, më thonë festa poplit ton, na për fillim me një 20 minuta gjysore dhe t'ja kushtojmë me disa kongë që i kushtohet ekstra për atë natë, për festa, në shkaj për këtë, do më thonë, që më së më dalë jashtë për shkajemi të stumë, do më thonë, për fillim do të bëjmë asje reportarën. Pak më vonë dikur, do të fillojmë pak ma ritmike, për më qu me vazhu, me disponu, kështu që do të mundohem gjitha zhonrat me një farë mënyrë me ekzekutu. Dhe më thonë për këtë gjeneratat? Për këtë gjeneratat, për këtë moshat, pak kur farë problemi, kështu, më qu me kësy, me knash, më lujt, me vazhu, me disponu. Edhe orkestrën e kemë shumë bukur, nga vinë orkestrat, muzikantat më të mirë që i kemi, edhe ata jënë aty me mu, vinë direkt për i Kosovë, kështu që kam kënë shumë mirë. Do me thonë... Jo siguroj... Jo, nuk jam vetë. Jo siguroj që kam vajtë me më, përsej për këtë anës tonë, inshallah jemi shumë nashë maspari. Sigurisht, shumë falemderit. Duhet me tregu vetëm edhe ty, edhe gjithë stafit që do të vini së bashku, me një jakën e trasha, se ka roni bore ma, ka boni ftoft madhë, kështu që mos për naftofëni, bashkë ato disë,
prezidenti e mandi. Jo, kom dëgju që atje e pi prit që në mirë mësafirës, kështu që s'na shes në lojnë mëfto. Jo, me lojnë nuk lojnë ishë mëfto, ato e kitë garantune. E, po super. E, Bajram, me të vërtet fande shumë që gjithë e ko, të jesh me neve këtë Norvegji. Sko, gjo. Êshtë të knasi, ta dëgjuj me lëzërin, edhe dëgjuj si dhe shkuzit. Unë kam respekt edhe në erë, dhe më thonë, përshëndes, përzemërsisht, kryesi në shoqatës në Ndareza, po së qërë i zëtëre në verin. Një ashtu edhe një shoktimin që më kanë dërmi të për marë këto, është Salim Emeti, dëgjejtë sari për Mitrovice. Së është, besë me sigurisht, është në ndëgju, e falenderoj edhe ta. Përshëndetje për Salim. Në ka lidha i ma shkort, ka qenë njës në ndërmi susë më kënë në këto. Shë që besoj që... Këna më kalu super. Normal. Nëse mund është merë edhe DJ Salin, edhe i bond fale edhe për i neve, për radio rilindjës të, edhe se kena edhe shok edhe na, kena kështu që... Po, më ka tregu, ka tregu. Këtë kohë letë vjenë edhe ajme, me ty e të shvizojmë, se por këmë rejtë të pona i... Jem të shpresu që i vjenë edhe ajta ashtë të këshyërmi. Të këshyërmi shalaf i regullojt dofa viza i kanë shtimi morë. Edhe aj, edhe Arsimi, Arsim Berisha, violinistin, që si marrin vizat 99% të mon, janë të shpresu që i marrin vizat. Që i marrin vizat 100% janë atë. E, atëherë një 2-3 natë përbojmë ma hengë, mështë të bojmë e që një natë. Përbojmë kresore dhe mandena ekstra pak. Ditën në dytë marrë në studio që atër të atë e live meeting, ja? E, po pëse jo, pëse jo. Në këtu jena. Okay. Super. Fander shumë, Bajram, ne të rojmë suksese edhe të presim, të mirë presim, pra, shumë shpejt. Falenderit edhe një shumë, e shifemi. Faleminderit Bajram. Enverit me gjithë shoqni, enverit respekt veçantë. Faleminderit. Fala edhe të kaloni mirë. Përshëndetje gjithë. Fala fash, faleminderit. Natën e mirë. Jemi mirëpresi. Natën e mirë, natën e mirë. Faleminderit. Ja pra, knastia ishte shumë e madhe, ta dëgjojmë edhe zërin e këngëtarit që do të vjenë Bajram Gjigolli, mi vjen ashtu Gjigolli, se dëgjosh këtë emër është shumë emër interesant. Se jena mësu me emra Berisha Pec, plot emra të njojta, vish që kjo diçka ishte pak ma veçant. Ma, se këta edhe kanktort, kur po bojnë shumë të majma ndena, po të këta mos pindrujnë edhe emrat, edhe mbi emrat, po si do që tjetë, Bajrami është originali, dhe me thonë tjetër s'ka. I vetëmi. Knasi me të vërtet ta dëgjojmë zërin Atina edhe ai që përjeton ato, që po vjen për shkak të një event kësaj lloji, nuk po vjen me bë punë në turne, nuk u dalë domethënë, po vjen pikërisht prej Kosovës speciale vetëm për këtë natë. Bajrami do vjen me narë këtu. Siç e cekëm edhe Bajrami vetëm në çmim shumë simbolik, vetëm që tjetë në mesin tonë. Këtë e berit mund që me do të të lidhjen tonë edhe ardhjen e Bajramit, DJ Sali, që e falemderojmë shumë për këtë punë që ka bëraj. Shpesëm që do vinë bashkë edhe të shojmë. Me arë dhe bashkë edhe është mire, edhe njoftojnë edhe DJ Cali njerës për shama se kur i kanë do dorsme. Absolut, ata kanë do dorsme të përbashkë të shumë. Kështu që e dinë mandena që apresim për këtëre. DJ ma i mirë në Kosovë, DJ Cali. Faktikisht është një edhe pitë parve që ka fillu kësi loj, se për pare kanë qenë këngëtart, orkestrat që në shkune për dorsme në përsejnë, mandena kur u bo pak, kur u bo në shumë këngëtare, e shumë të ashtisë mund shmitirë dhe të këngëtare, se shumë qefet ndryshme, edhe normal DJ, se cali saj një unit gjithë mund ka punu me muzikë, edhe para se me nisë këtë loj që e ka, i ka punu me muzikë, se është edhe shoki vlau të e mingushtë, kështu që e di pak ma mirë, edhe gjithë mund ka bo do miksa, do sene, do në kretë gjongret, në kretë loj, dhe me thonë, jo vetëm Shqipë, edhe anglisht shumë bërë, edhe është që me thonë merakli muzikës, e jadim, edhe ka fillu këtë loj që e ka tash si profesion, dhe me thonë, DJ për dorsma, për cjeljet muzikor, për shemë që ka kanktarë, ndysh me kujë bon ato hymjet, nëzemjet, për shemë, para se me hypë ka kanktarin në skin. E kjo është, sot ndodhë kjo në përket botën, veç na jena pak ma vonë, jena vonu pak. Se kjo është një ndërëpërse që cekë edhe ti që ka fillu me këtë profesion, DJ Sali.
është i është i njohur shumë njohur. Edhe din, domethënë e din zhongrin, e din çka përcet, çka lypet në dorë masë. Ky ndrosh të ndryshme. Madje ki mirojt maturës që ndryshme, madje ki ahenget ndryshme. E ky din ato zhongra citacione dhe ka krejt gati me pajisje me krejt ato që vjen edhe gjeta. Bravo. E ne falënderojmë shumë. Edhe i bëjmë të falja. Atje ku është tash në Mitrovicë. Në Mitrovicën e bukur. Në Mitrovicën e bukur. E kështu mirë krasi shumë e madhe, më thon tash po dim për eventin, po dim vendin, adresën. A do të ketë ushqim ose diçka? Po, do të ketë diçka sikur edhe herave tjera, do të mundohemi ne që të përgatisim diçka aty, po se çfarë mënyrë do jetë aty, akoma nuk e kemi qartë. Diçka do ketë aty, ushqim edhe pije. Okej, okay, do me thonë, si herave të kaluara? Si herave të kaluara. Super. Valtart me siguri janë të ushtru diçka? Valtart janë të ushtru sigurisht. Diçka pi trejave? Valet reja nuk kemi pas mundësi të bëjmë tash në një valet reja, po këto valet e shkura që kemi ushtru ma heret, ato do t'i kemi, sepse koreografen pak nuk t'i okon pak e smut, kështu okay. Që nuk e kemi lodhë dhe tepër për me bë valet reja, po këto nuk do të ndalet, sigurisht vetë koreografja në ka thanë që nuk do të ndalet me valet reja dhe do bëjmë valet reja zdo herë. Normal. Nuk e valet do vazhdoj, ajo është deri sa kemi atu trashëguese është shumë e rëndësishme, pastaj pe aty me dalin edhe të tjerat. Absolut sigurisht. Tash programi do të jetë në fillim me shkollën, me recitime me nxënës, pastaj me valle, me siguri ndonjë fjalim ose diçka prej musafirëve. Kemi dëgju se në njëtën data dikun do të jetë një turnir futbol aty ofër në Rakista, pak është larg, më është në Prishtinë. Edhe aty do të kemi musafirë nga Kosova. Ma me menja që nëse vinë ata që ato ditë me siguri do t'jenë aty. Mune me marrë dhe pjesë dhe me pa pak se qka po ndonë Norvegji për shumë që është po festojmë na. E po kështu, ka da dole pjarim që dhimet pjarim në ato tonat në diasporë, nuk po nalëm, nuk po na pengon kërkush edhe nuk po na... Po provojmë, sigurisht. Nuk po na pengon kërkush dhe me thonë për e qashtu qysh për ditës parë jemi, qashtu ala po vazhdojmë. Kjo krejt në varet brej nesh, se sa jemi të gatshëm me punu. Normal. Enver, më të falenderoj shumë që erdhe sonte. Shumë faleminderit edhe juve. Edhe bisedum edhe me këngëtarin, edhe i bënëm krejt, do të thonë, organizimin komplet para organizimin. Para organizimin. Deri sot vjen dita e 16 shkurtit. Unë falenderoj shumë. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi. Me siguri do të shihemi edhe atë ditë kur do të jetë eventi aty me rastin e pavarësisë Kosovës dhe festës saj. Ne të urojmë një vikend shumë të bukur, mirë po ka dalë rrugës kur kthesh. Por shumë rëndësi. Do provojmë. Sigurisht. Edhe të fola gjithë atje. Kaloni mirë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit.